Keni dhimbje dhëmbi, qepa e kuqe bën mrekulli sa hapen syt. Nëse keni dhimbje të dhëmbëve, atëherë vendosni një fetë të qepëve në dhëmbë dhe dhimbja do të zhduket menjëherë. Gjithçka që ju duhet të bëni është ta lini fetën e qepës për disa minuta në dhëmbë. Arsyeja për këtë është shumë e thjeshtë. Qepët kanë një përmbajtje antiseptike dhe antiinflamatore. Pasi kafshoni një qep, ajo lëshon menjëherë lëngun e saj në gojën tuaj ku, përmes këtij lëngu, ju mund të luftoni me sukses çdo inflamacion dhe baktere të dëmshme. Në të njëjtën kohë, kjo do të zvogëlojë edhe dhimbjen, si edhe sigurisht do të pastrojë gojën tuaj nga të gjitha bakteret e mundshme. Dhe nga ana tjetër, kjo shërben edhe për të forcuar dhëmbët tuaj dhe mishrat e dhëmbëve, duke i mbajtur larg infeksioneve dhe duke larguar erën e keqe të baktereve.